Mimrëma, të gjithë, të dashur miq, siç po e shohim të gjithë, kjo luftë është ende larg sqeni e mbaruar. Rasti Jezusi i Shkodrës duhet na mësoj se çdo ulje e vigjilencës, çdo lëvizje jashtë rrethit të rregullave me idenë se po dalë mua nuk dhe më kapi. Çdo nxitim për të kthyer në normalitetin e shumë pritur në të gjithë, mund të na kthej larg qoftë në mbrapsht dhe të na fus në qorsokakun që deri sot e kemi shmangur të gjithë bashku me dinjitet plot. Të gjithë jemi në hallë. Çdo familje është në hallë, çdo ndërmarrje e vogël apo e madhe është në hallë. Qeveria është në hallë. Luftrat nuk vijnë për të na zgjidhur, po vijnë për të na shtuar hallet. Të gjithë, pa asnjë përjashtim. Në këtë luftë të hatashme, me një armik të padukshëm, askush nuk e ka një zgjidhje për gjithçka. Askush nuk e ka një përgjigje për çdo dilemë dhe dilemat janë të forta. Askush nuk e di me siguri se ku është fundi. Askund. As në vendet më të fuqishme dhe më të ditura të planetit. Ne shqiptarët që kemi një vend vogël dhe me jo pak halle edhe pa këtë luftë, nuk mund dhe nuk duhet të harrojmë për asnjë çast gjën më të qartë të kësaj lufte. Sot halli i halleve që na bashkon të gjithëve dhe prej cilit askush nuk shpëton dot i vetëm, është mbrojtja e jetës në familjet tona dhe mbrojtja e Shqipërisë nga një katastrofë humanitare. Hallet e tjera janë të rëndësishme sa të duash, por të gjitha bashkë të mbledhësh nuk janë aq të mëdha sa halli që mund të kishim dhe mos e dhënë Zoti mund të kemi nëse nuk funksionon zinxhiri i solidaritetit dhe unitetit tonë kombëtar, i cili deri këtu e ka penguar armikun e padukshëm të bëj ato kërdit që po bëhen lartë e poshtë në Europë dhe në përbote që i shohim qysh prej fillimit ditë për ditë të gjithë. Unë sot jam shumë në merak, jam shumë në merak, sepse e lexoj, e dëgjoj, e ndjej, që shumë ndër ju po kujtojnë gabimisht se jaho. Hapi punët se po vdesim, thonë disa, hapi rrugët se po plasim, thonë disa të tjerë. Na liro se ti nuk je Zoti, e si Allahu, o i til, o i atil, thonë të tjera akoma që lëshojnë edhe shari dhe mallkime pa fund. E vërteta është se në fakt ne kemi hyrë në një fazë që është shumë delikate, ku rreziku jemi më shumë ne vetë tani, se sa ç'është armiku që po luftojmë. Pikërisht kështu. Ne sot jemi një rrezik potencial i vetvetes. Sulmi armik nuk na zuri dot në befasi, nuk na i mbushi dot spitalet me të plagosur, nuk na futi dot deri sot që flasim në ato valle e frikshme të vdekjes, ku rrit fuz dhe vende shumë të fuqishme të këtij globi. Ndërsa sot shansin e fundit për të na bërë gjëmë, armiku ka pikërisht dobësinë njerëzore që shumë kujt ndër ne nga padia, nga mëdhiletësia, nga humbja e durimit, mund të na nxisë të bëjë padashi aleati i munguar i ti deri tani. Unë e di dhe besomni që e di, po edhe e vuaj ditë natë, pa pushim,
dhimbjen tuaj. Dhimbjen e familjeve që kanë më shumë hallë se sa të tjerat. Dhimbjen e prindërve që nuk sjellin dot në shtëpi të ardhurat nga puna që është mbyllur. Dhimbjen e atyre që kanë mbetur me ata në kufive dhe që nuk kthehen dot në shtëpi. E ndjej deri në palc dhimbjen e gjithkujt ndër ju që nuk ja del dot qetësohet, ndërkohë që çdo ditë dita bëhet më e gjatë. Më e gjatë jo se ka ndryshuar ora, po më e gjatë, sepse mundi duket më i madh dhe durimi që duhet më i madh. Por unë di dhe tjetrin që duhet ndaj me ju, që detyra ime në këtë kohë është të mbyll veshët dhe mos e dëgjoj sirenat, jo është se që thonë hajde hapemi, hajde kthehemi në normalitet, hajde ta sfidojmë armikun që nuk ka që nga të bënë, le të dalim pa u trëmbur, vazhdojmë jetën tonë, aq më tepër që ka dalë dhe këtë djeli joshës i pranverës. E përvuan, në fakt, e përvuan disa tjerë shumë më të mëdhej, shumë më të fuqishëm se ne që ram prej atyre sirenave, dhe sot shikoj janë zhytur në një vorbull infektimi dhe vdekje është nga ku ende nuk po nxjerrin dot kokën mbi sipërfaqe. Është vërtet që ne kemi kaluar për mrekulli deri këtu atë hallin e halleve, që është mbrojtja e jetës. Nuk numërojmë dhjetrat vdekur në ditë, po shohim për ditë se si kurba e infeksionit në Shqipëri mbahet në kontroll më mirë se në shumicën e vendeve të Europës. Nuk shohim që kundin na mungojnë shtretërit e spitaleve dhe na vdesin njerëzit tanë më dashur, larg qoftë, sepse ju mungon respiratori. Nuk kemi asnjë humbje jete ndër bluzat e bardha dhe nuk kemi as kufoma që s'kemi kujvarosim si për fat keq ka ndodhur dhe ndodh në vende shumë të mbase ne. Dhe kështu po na duket sikur kjo është dytësore dhe përjetojmë edhe më shumë dhimbjet nga pasojat e luftës. Në kushtet kur dhimbjen nga shkaku i saj nuk e kemi aq të fortë sa që kanë sot shumë e shumë popull të tjerë. Por detyra ime është mos e ngatrojë patjetër dhimbjen as pak të vogël nga pasoja dhimbjen në jetën e përditshme, në ekonominë e vogël familjare me shkakun e vërtet të këtij qëndrimi të fortë, kokëforësisht në mbrojtje që kemi zgjedhur dhe që po mbajmë. E di dhe është shumë e vërtet që ky qëndrim i fortë në mbrojtje e cënon lirinë e qytetarëve, e cënon ndjeshën ekonominë e familjeve shqiptare, edhe ekonominë tonë kombëtare patjetër e cënon në mënyrë shumë të konsiderueshme. Ama mos e harroni, po edhe po e harruat ju, unë nuk e kam të drejtë të harroj. Dot. Lirit do të kthehen, sa po ta fitojmë të luft. Ekonomia do të ringrihet sa po ta mbarojmë të luft. Por të vdekurit nuk i ringjallit do të nesër. Nëse sot e trathojmë kauzën e mbrojtjes së çdo jetë me çdo kusht. Unë e di mirë dhe nuk e harroj as pak, asin qasë që është gjithashtu detyra ime të bëj gjithçka për ta lehtësuar sa do pak dhimbjen e pasojave të luftës për gjithë ata që janë prekur ndjeshëm në ekonominë e tyre familjare. Dhe ju duhet ta dini. Duhet ta dini mirë se asgjë që është e mundur, nuk e kemi lënë dhe nuk do ta lëmë pa bërë që çdo njeri dhe çdo familje të mos mbetet kurrë vetëm në këtë luftë ku sfida është fitojmë duke ekzistuar dhe ku mundësia nuk është që të fitojmë duke jetuar si kur asgjë s'ka ndodhur. Asgjë nuk kemi kursyer, asgjë nuk do kursejmë, që t'ja vlerësojmë frymarrjen të gjithë atyre që janë më të prekur në ekonominë e tyre familjare nga pasojat e kësaj që po ndodh. Po pyetim pak veten, cili do të ishte ai kryeministër i cili nuk do donte që të jepte
Qisë shka që ju duhet atyre që udhëheq, që mos andjejnë fare gjithë të stres të madh. Nuk ekziston një tillë. Dhe besoni që siç kemi ngritur një rrjet ekspertësh tanëve tuaj për të përballuar luftën nga pikpamja shëndetësore, çka e shpjegon edhe suksesin që kemi arritur deri këtu, të gjithë bashku padyshim. Po ashtu kemi ngritur qysh në momentin e parë një rrjet ekspertësh tanëve tuaj për të bërë më të mirën në përballimin e pasojave që kjo situatë sjell mbi më të prekurit për jush, por dhe mbi ekonominë tonë kombëtare. Dhe më fali të rikujtoj çka ju kam thënë, stërë thënë, qysh prej ditës parë e në vim, duhet të do bëjmë çmos që askujt mos i mungojë ndihma e domosdoshme jetike. Por duhet gjithë ta kuptojmë dhe ta kuptojmë se nuk mund të shpenzojmë me njëherë të gjitha municionet, se ja ku jemi sot, lufta vazhdon, dhe nuk e dim sa do zgjas, dhe nga kjo luftë do dalim të dëmtuar, po në asnjë mënyrë nuk mund dalim të shkatruar. Do bëj një parantezë këtu, më vjen sinqerisht keq që opozita e ka humbur krejtësisht mundësinë e madhe të vijë në shërbim të kësaj lufte si një energji pozitive, më shumë në dy afrontet. Edhe për të garantuar bashkërisht me ne shëndetin e të gjithë njerëzve, edhe për të siguruar bashkërisht me ne rezistencën ekonomike të atyre që janë nevojë për mbështetje dhe të vetëvendit. Ja kam kërkuar kryetarit të opozitës t'i bashkoj forcat me mua dhe të bashkojmë ekspertët që kemi në dispozicion. Qoftë për të fituar aty ku është vija e zjarrit për jetën e njerëzve, qoftë për të rezistuar sa më mirë në vijën e mbrojtjes ekonomike të individëve dhe të familjeve më të prekur. Përgjigjen e keni dëgjuar të gjithë në vazhdimsi. Akuza për punën heroike që po bëhet në vijën e zjarrit dhe receta me iluzione për mbështetjen ekonomike. Nuk po qajem dhe nuk duhet fajsoj askënd. Jam thjesht i keqardhur, shumë i keqardhur, që në vend bashkimit në të luftë ku pushteti që duhet mbrojtur është vetëm jeta e çdo njeriu dhe partia që duhet fitoj është vetëm Shqipëria, nuk janë ulur armët e luftës të vobekt për pushtetin e radhës dhe nuk janë prishur radhë dhe partive as në emër tjetës njerëzve dhe as në emër të adheu që duhet të kapërcej me çdo kusht këtë sprovë historike. Me gjitha të kur nuk është vonë. Dhe thirrja ime për opozitën dhe për drejtuesin e saj është leti bashkojmë pa u menduar më gjatë forcat, leti diskutojmë pa nguruar hapat, në dy afrontet. Leti ballafaqojmë në distancë sociale patjetër, po sy-në-sy në ekranet takimesh online që tani mund ja bëj praktik. Vendimet që marrim dhe cilësinë e ekzekutimit të tyre patjetër. Leti flasim popullit me një z për të mbrojtur çdo jetë shqiptare deri në fund. Që nga Shkodra, ku disa e kujtojnë Covidin komunist që duhet përqeshur, deri në Vlorë, ku disa të tjere kujtojnë Covidin si opozita që mundet me të qeshur. Le të bëhemi njëherë thjesht shqiptar, pas një përpashtes politike dhe pas një qëllim politik përveç daljes bashku, si popull, si vënd dhe si përfaqësues të këti popull dhe këti vëndi, faqe bardh nga ky takim i madh me historinë. Unë uroj që ky apel i sinqert dhe i me gjithë zemër të mos bjerë vetë shturën në këtë moment, që është shumë delikat në këtë luftë, sepse sapo e kemi kaluar mesin e tunelit, dhe vetëm një fije e hollë peri në ndanë nga ecja për parë drejt daljes, ose ecja prapa këtheu mbrapsht në qërsokat.
Si do qoftë dua që kërkoj ndjesë se në base u zgjata më shumë se sa dëshironit deri këtu për të ndarë me ju për mbajtjen e paketës së zgjeruar të mbështetjes për më të prekurit për jush. Por asnjë luftë, asnjë betejë, asnjë ndeshje nuk fitohet dot pa një qëllim strategjik të përbashkët. Asnjë strategji fitore nuk ndërtohet dot pa parimet qarta për të gjithë dhe asnjë ushtri, asnjë grup, asnjë skuadër nuk lufton dot me sukses pa e mbajtur mirë të gjithë. Mendje dhe në zemër, qëllimin dhe parimet e strategjisë së fitores. Qëllimi i strategjisë është thjesht të fitojmë luftën me sa më pak humbje jetësh dhe sa më pak vuajtje nga plagët e kësaj pandemie globale. Paketa e parë ndihmoi në zbutjen e dhimbjeve të atyre që u goditën më njëherë. Qysh në momentin e parë të sulmit, 123.000 familje, ato me ndihmë ekonomike, ato që mbyllen me urdhër të qeverisë, dyqanet e tyre, bizneset vogla dhe qindra mijëra pensionistë. Ndihma ekonomike u dyfishua, të goditurve të valës parë në biznese vogël, ju akordua një ndihmë që vazhdon të livrohet çdo ditë pas verifikimit nga tatimet, pensionistëve ju indeksua pensioni edhe pse kushtet financiare nuk janë optimale. E thash që shkruaj publikuam paketën e parë që mbështetja nuk do të mbaronte aty. Dhe sot, pasi e kemi ndjekur me vëmendje çdo ditë dinamikën në të dyja frontet, edhe në frontin e luftës për jetën, edhe në frontin e ekonomisë, është momenti ta zgjerojmë paketën. Sepse në vazhdim deri në fundjavën që shkoi, qysh nga paketa e parë, plot të tjerë janë goditur drejt për drejt dhe me drejt kërkojnë dhe meritojnë ndihmë për të mos mbetur vetëm. Dhe goditë kanë qenë val-val, por sot që flasim, kjo paketë e zgjeruar do të mbështes përveç atyre të parëve plot 176.000 të tjerë, individë dhe familje, 176.000. Të cilët e thash nuk janë goditur në të njëjtën kohë dhe nuk i përkasin të njëjtës kategori. Por të gjithëve do t'i japim mjetin financiar për ta përballuar me një frymarrje më të lehtësuar këtë 40 ditësh vendimtar që kemi përpara deri në fund majit. Pse deri në fund majit? Deri në fund majit sepse ne besojmë që duke mbajtur shtrënguar fort zinxhirin mbrojtës të unitetit dhe të solidaritetit kombëtar, kurba e infeksionit do të shkojë në një ulje vazhdueshme dhe do të mund të lëvizim jashtë perimetrit të rrethimit ku jemi sot, me shumë kujdes, me hapa shumë të matur, por duke mundësuar dhe kthimin normalisht në punë, patjetër me kushte strikte, të një numrit konsiderueshëm të atyre që do të përfitojnë nga kjo paketë e zgjeruar. Por në të gjitha rastet, ne jemi gati dhe do të jemi gati për paketën e tretë, mes datave 20 dhe 25 maj, duke parë gjithmonë dinamikën në të dyja frontet, dhe përsëri do të jemi në gjendje të gjendemi pranë të gjithë atyre që nuk do të kenë të ardhur nga puna në atë moment për shkak të pamundësisë së daljes nga perimetri i rrethimit mbrojtës. Pra, çdo përfitues nga kjo paketë e zgjeruar do të mbështetet për të rezistuar pa makthin e zbrazjes plot të arkës familjes deri në fund maj. Prandaj dhe paketa është konceptuar si një pagesë e vetme dhe përmbledh disa kategori, si thash, përkatësisht 10.000 punonjës në sektorin e turizmit,
66.000 punonjës që janë larguar, pezulluar nga biznesi i madh, pra çdo biznes mbi 14 milion lekë të reja xhiro në vit. Biznese që u mbyllën apo janë reduktuar ndjeshëm në aktivitetin e tyre, si dhe 100.000 punonjës në biznese dhe vogla, të cilët kanë punuar, por kanë punuar me xhiro minimale për shkak të goditjes indirekte nga mbyllja e përgjithshme dhe nuk përfituan nga paketa e parë. Këtu duhet të bëj një rikthim pak në ditët e kaluara kur pati jo pak ankesa sepse u pretendua që u refuzuan bizneset e vogla që aplikuan për të përfituar nga paketa e parë dhe u krijuar një keqkuptim i madh që u shqyer pastaj edhe me akuzat e zakonshme të jetës përditshme, sikur u mohua ndihma jonë. Në fakt jo. Jo. Në fakt shumica prej tyre nuk mund të miratoheshin sepse nuk ishin përfshirë në paketën e parë. Dhe edhe pse e thamë qysh në kryet herës, janë goditur rënd në gjirën e tyre dhe përpasojnë në dardhëve e tyre, ata nuk ishin paketën e parë, por do të përfshishin paketën e zgjeruar dhe ja ku jemi sot. Ja ku jemi sot, kur jemi të gatshëm që t'i trajtojmë ndershmërisht dhe seriozisht që të gjithë, me të gjithë mundësin që na jep në këtë moment që flasim, llogaria financiare, llogaria me hanxhiu, jo pa hanxhiu. Në këtë rast, me armikun që e kemi vërdall në një moment të kësaj lufte, ku gjërat po na shkojnë mirë, por nuk dim kur mbaron. Dhe duhet të jemi të gatshëm për sado që kjo të zgjasë. Atëhere, për kategorinë e 100.000 qytetarëve, individëve, familjeve, ku thash përfshihen gjithë ata që janë në biznesin e vogël dhe që nuk bënin pjesë në paketën e parë, ne do vëmë në dispozicion 40 milion dollarë. 4 miliard lekë dhe çdo individi në këtë kategori do t'i japim 400.000 lekë ose 400 dollarë drejt për drejt. Po kështu për punonjësit që e kanë humbur punën në biznese private, 66.000 individ do të vënë në dispozicion 26 milionë e 400 mijë dollarë ose 2.64 miliard lekë dhe edhe ata do të marrin 400.000 lekë direkt. Jemi të vetëdijshëm për goditjen që ka marrë turizmi. Për turizm, industrinë fason dhe për gjitha biznetet prodhuese, paketa e zgjeruar ka një instrument të ri financiar që do të krijoj kapital qarkullues të konsiderueshëm për sektorët, po para se të vinë te ky instrument, duhet të shtoj sa një listë e individëve që do ndihmohen drejt për drejt. Janë edhe 10.000 punonjës në sektorin turizmit, që dhe ata do të marrin 400.000 lekë. Dhe këtu bëhet fjalë për 4 milionë dollarë të tjera. Pra, në total, paketa e zgjeruar adreson nevojën për pak frymëmarrje në ekonominë familjare të 176.000 individëve. Dhe në total 70 milion dollarë. Është një shumë e konsiderueshme e cila ju shkon të gjithë atyre cilët e kanë të nevojshme sot të ndjehen të mbështetur dhe ne nuk i lëm vetëm. Natyrisht duke rrokuar njëkohësisht të vazhdojmë rezistencën dhe të respektojmë deri në fund rregullat me të cilat ne duhet të fitojmë të luftë. Instrumenti i ri financiar për turizm, industrinë fason dhe biznetet prodhuese është një tjetër garanci sovrane për 150 milion dollarësh. Kjo do të vijë në dispozicion, por me një ndarje risku në qeverisë
e banka. Duke pasur parasysh edhe nevojën e sektorëve. Dhe nga ana tjetër, duke u kthyer tek instrumenti i mëparshëm i garancisë, ne kemi vendosur, sepse mund ta bëjmë sot, nuk e bënim dot dje. Gjithmonë duke parë dinamikën, gjithmonë duke parë mundësitë, gjithmonë duke parashikuar qëndrueshmëri për nesër. Se nëse lufta do të na thoshte dikush mbaron nesër, paketat do ishin ndryshe. Pra, në instrumentet e parë të garancisë, ne kemi vendosur që qeveria të marrë përsipër koston e interesit për kredit. Po ashtu, paketa e zgjeruar përcakton se të gjitha sipërmarrjet, përjashtoj sistemin bankar, përjashtoj telekomunikacionit, përjashtoj kompanitë publike dhe kompanitë e zinxhirit të furnizimit me mandra esenciale që kanë pasur një volum normal, madje të rritur në këtë periudhë, pagesa dhe kësteve të tatim fitimit do të mund t'i bëjnë pas datës 30 shtator. Ndërsa për turizëm, fasonot, call center dhe biznes dhe vogla, të gjitha biznes dhe vogla, me giro dhe në 14 milion lek në vit, ose 120 mijë dollar, pagesat do të shtyhen për te 31 vjetorit të këti viti. Pagesat e kësteve të tatim fitimit. Dhe natyrisht shlyerja e pagesave, këtyre pagesave do të bëhet në mënyrë proporcionale. Kjo paketë e zgjeruar do të miratohet në 40 tetor në vijim dhe shumat përkatëse do të fillojnë të lëvrohen për të gjithë nga data 20 prill. E fundit por jo për garancia, edhe pak fjalë për qytetarët e mbetur dhe me drejtë të shqetësuar, të mërzitur i shkufive. Unë ju kërkoj gjithë atyre një ndjesë të sinqertë të madhe, sepse e marrë me mend më dhëmë mundimi tyre i pazakontë në kushtet e pamundësisë për të kthyer në atë dhe për të kthyer shtëpinë e tyre. Dhe njëkohësisht, duhet ju them, turp, shumë turp të gjithë atyre të tjerëve që luajnë patriotash e demokratash me këtë hall të madh njerëzve. Turp se të luash patriotash e demokratash, të flasësh për bitë të Shqipes, që ju kanë prerë krahët nga diktatura e Tiranës, apo për mohimin e drejtës elementare të lëvizjes drejtë shtëpisë. Kur ne kemi marrë këtë masë ekstreme dhe tjera masë ekstreme pikërisht për të qenë këtu ku jemi sot, në raport me një armik të padukshëm që do të na kishte grirë nëse nuk do merrnim këtu masën, do të thotë të nxisësh infektimin masiv të popullit dhe të ndesh katastrofën humanitare. Që edhe falë atyre mirë shqiptarëve, disa mirë shqiptarëve që janë jashtë kufive dhe që vuajnë pamundësinë e kthimit në shtëpi, ne kemi arritur ta pengojmë. Gjithsesi, do kemi kohë të flasim për këto ynere pseudo-patriotike kur të mbaroj e gjitha kjo. Por në kuadrin e lehtësimeve mbikëqësore, ashtu siç e paralajmëruam javën e shkuar, ne kemi gati dhe planin për rihapjen me shumë kujdes të rrugës së riadhësimit. Nesër do të bëjmë publike modalitetet dhe sipas gjitha gjasave të shtunën e kësaj jave, do të nisin fluturimet fillimisht ka Roma. Kush dëshiron të riadhësohet, do të kalojë në kanal të drejtë për drejtë me prenotim të avionit, do të prenotoj vetë edhe hotelin përkatës, në zinxhirin e hotelit vëna në dispozicion si struktura karantinë. Detajet do t'jepen nesër. Dhe në mbyllje miq, nuk do lodhen spesorituri duke e marrë në sy rrezikun që do të bëhet komplet i padurueshëm, se në këtë luftë ne kemi vetëm një rrugë, nuk kemi dy, nuk kemi tre, kemi vetëm një. Atë që duket sot rruga më e gjatë, po që me siguri na nxjerr më shkurt se sa çdo rrugë tjetër, që pa diskutim na nxjerr më gjatë dhe jo vetëm më gjatë, por shumë më të dëmtuar nesër. Kjo është rruga që ta fitojmë me nder
dhe me shëndet këtë luftë. Pra da edhe është ka një vështirë, por besoj se duke parë vëndet tjera, se qëhojën që po heqë, duke parë familjen se cili, dhe duke parë njëri tjetrin për ditë, nuk e kemi një vështirë, besoj, ta imaginojmë se rrugë më të drejtë dhe më të mirë se kjo nuk ka. Prandaj durim, besim dhe kurajo, motra dhe vëllezër, më herët se vonë, kur kjo e keqe, ka që lodhshme, të ketë kaluar dhe pas vujtjes të vi lehtësimi i merituar, ne do të ndihemi gjithë krenarë, për gjithë shka që po bëjmë me mundim, ditë për ditë sot. Faleminderit.